Rrëth 18 milion euro logaritet të jenë shpenzimet për prodhimin e ujit për komunat verjore të Kosovës që nga pas lufta. Për 25 vjet, faturat e ujit nuk janë paguar asnjëherë në zonën e banuar me shumicë serbe. Ujin për këtë pjesë të Republikës e prodhon kompania rajonale ujësjellësit Mitrovica. Ndërsa humbjet vjetore financiare, autoriteti rregullativ i ujrave thotë se janë rreth 700.000 euro. Uji i cili dërgohet në veri matet me ujmatës dhe për këtë sasi të ujit kalkulohen shpenzimet e prodhimit, të cilat në baza vjetore janë rreth 700.000 euro. Këto shpenzime nuk përfshihen gjatë kalkulimit të tarifës për qytetarët e pjesës jugore të Mitrovicës dhe komunave tjera që KRU Mitrovica ofron shërbimet e ujit. Në planin strategjik 2021-2023 të ARU-s thuhet se në veri, por edhe në Shtërps dhe Klokot, operojnë organizata pa licencë për ofrim të shërbimeve, si dhe pa leje ujore për shfrytëzim të burimeve të ujit. Prandaj njohësi i këtij sektori Sokol Gjafa konsideron se krahas humbjeve financiare, shteti nuk është në dieni as për cilësinë e ujit që e pinë qytetarët e veriut. Ndërruhet stabiliteti financiar i saj, mirë po duhet e për shkak të qytetarëve, sepse në fund ditës ajo i duhet kontrollohen nga dikush, dhe ky dikush i duhet jetë instituti i shëndetit publik që të sigurohet se uji është cilësor dhe qytetarët atje të çfarëdo nacionaliteti janë duke pirë ujë të kontrolluar. Qeveria nuk ka kthyer përgjigje për atë vend nëse ka në plan që faturimin e shërbimeve të ujit ta shtrojë si temë në proces të dialogut me Serbinë. Megjithatë, kryeministri Albin Kurti para një viti kishte fajsuar Beogradin që në veri të Kosovës nuk është paguar për ujin dhe energjinë elektrike. Për rrymën tashmë ka nisur implementimi i marrëveshjes për çka është licencuar kompania Elektrosever. Njohësi i procesit të dialogut Arben Fetoshi thotë se qeveria nuk duhet të insistojë edhe në një çështje teknike në Bruksel, por në zbatim të marrëveshjes finale. Eventualisht do të mund të përfundonte me një kompani të re serbe për ujin në pjesën veriore të vendit. Pra, qasja për të harxhuar ku me çështje teknike në kuadër të dialogut me Serbinë është e gabuar, për shkak se fokusi kryesor do duhej të ishte në imponimin e zgjidhjes finale me Serbinë. Derisa kjo çështje të zgjidhet, KRU Mitrovicës i duhet që të imbuloj humbjet e veriut përmes subvencionimit nga qeveria apo formave të tjera alternative të financimit.